Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në hapësirën e motit në Radio Televizionin Shqiptar duke bërë analizë në shkallë europiane. Shtjella ciklonike e formuar në mesdheun qendror ka përfshirë brigjet e Adriatikut, Ballkanin Verior duke sjellë vjeshtën edhe në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton për orët në vijim moti do të jetë me vranësira dhe rreshe shiu të cilat do të zhvendosen në zonën lindore. Në mesnat priten edhe stuhi në juglindje. Temperaturat pësuan rënje në mesditë në zonat malore 14-24 grad, zona qëndrore 18-28 grad, në bregdet 20, maksimumi 26 grad Celsius. Kosova për ditën e hënë, moti do tjetë me reshe shiu, por edhe stuhi. Temperatura do të luhaten 15-17 grad në mëngjes, gjatë ditës parashikohen 19-21 grad Celsius. Fillimi javës në vendin ton, moti do tjetë i pa qëndrueshëm. Reshe shiu dhe stuhi do tjenë të përqëndruara në juglindje. Kthjellime dhe vranësira në zonën perëndimore. Era do tjetë me shpejtësitet meter për sekond dhe dalgëzim të forcës 4. Temperatura do të vijojnë me rënje në të gjithë vendin. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, duke ju lënë shoqërinë të programit në vim. Rajoni nesër. Europa nesër.